Zëvendësim që ishte i palejuar, ndërsa zgjati vetëm pak sekunda. Faktikisht, zëvendësuesi më pas e zëvendësoi të zëvendësuarin. Tahir Batatina, trajneri Llapit, i bëri 7 zëvendësime në ndeshjen kundër Trepçës 89 të dielën në Mitrovicë, vlefshme për raundën e 16 në Kupën e Kosovës. Kjo ndodhi teksa takimi shkoi në shtesë, ku mund të shfrytëzohet zëvendësimi 6, por Batatina i bëri 7, rrjedhimi 8, sepse ai fundit që u fut, u desh të dilte nga loja për të kthyer ai që ishte para ti. Po të njëjtën ditë, një ndodhi tjetër e pazakont erdhi nga Klina. Sërish pati problem me zëvendësim. Trajneri Dugazhinit Armen Dallku nuk arriti ta fusë në lojë futbollistin Solomon, sepse atë e ndali policia. Njëherë u përfol për një rastim të mënjërshëm, ndërsa më pas klubi doli me një komunikat zyrtare duke thënë se Solomon u përcol në polici tek pas përfundimit të ndeshjes, Dugazhini 1, Dinamo 0. Besohet që Solomon kishte bërë sulm ndaj të dashurës tek sa luante në Shqipëri. Sipas informacioneve që ka siguruar redaksia Sportit në Glan Kosova, ai është arrestuar në bazë të një urdhër arresti ndërkombëtar i kërkuar nga shteti i Shqipërisë, rrjedhimisht nga Interpoli. Me vendim të prokurorit, Solomon është në mbajtje, ndërsa do të procedohet në bazë të ligjeve të aplikueshme në Kosovë,